Ka pasur edhe mesazh të shpërndar nga presidenca turke mbrëmjen e djeshme, zoti qofsh me kombin ton, ka qenë zyra e presidentit Recep Tayyip Erdoğan që ka reaguar me njëherë lidhur me këtë tërmet, kur u tha se situata po ndiqej nga afër, siguria e qytetarëve është prioritet, zoti qofsh me kombin ton, ka qenë ky mesazhi. Jemi të gjithë në terren dhe po kujdesemi për të lënduarit nga tërmeti. Ka disa ndërtesa të rënuara në qendrën e Sivricës. Katër nga qytetarët tan humbën jetën, ka qenë ky pra reagimi minutave të para i presidencës turke, ndërkohë që është raportuar për një numër edhe më të madh ndërtesash të shembura. Ka pasur vazhdimisht komunikime pas tërmetit të mbrëmjes së djeshme. Gjithashtu, ndërtesa të dëmtuara ka pasur edhe në zonën Malatia, ndërsa deri në këto momente ka pasur mbi 78 pas lëkundje me magnitud nga 2.4 deri në 5.5. Përgjatë gjithë transmetimit të sotëm, do të përpishemi në fakt që të sillim dhe reagime nga shqiptarët që jetojnë në Turqi për të mësuar nëse ka problematika aty mes komunitetit të shqiptarëve. Do të lidhem tani drejt për së drejti me zonjën Mimoza Elezi, është gazetare pra shqiptare e cila jeton në Turqi. Përshëndetje zonja Elezi. Përshëndetje. Atër juve në cilën zonjë jeni pozicionuar, nuk e di sa është ndjerë tërmeti aty, çfarë problematika është ka? Unë faktikisht jam në Stambol dhe tërmeti ka rënë rreth 1200 km larg Stambolit, pra në zonën e lindjes të Turqisë, duke filluar nga Elazia, që është ndjerë në masë në Elazi, në Malatja, edhe deri në Suri dhe Irak. Pra dëmtimet më të mëdhaja që janë bërë në zonën e lindjes të Turqisë, ku para 30 minutash janë lajmet e fundit që kemi marrë nga agjencitë turke dhe janë bërë shpjegime që janë bërë nga ministri turk, që për momentin janë 22 të plagosur, 18 janë në Elazi, 4 janë në Malatja dhe në ngremidha akoma ndodhen 22 viktima, apo jo? Apo të plagosur? 22 viktima. Dekor. Dhe 39 persona janë nxjerrë të gjallë për sot. Kjo është një mrekulli që lajmet për nxjerrjen e njerëzve të gjallë nga toka, kam shumë emocione kur flas për tërmetin, për arsye se kam përjetuar dhe tërmetin 99-s në Jallova dhe me të vërtetë është një gjendje kritike ku e gjithë Turqia është ngritur në këmbë dhe grupet e shpëtimit qoftë të angazhuar nga qeveria turke, qoftë ato që janë vullnetar, janë nisur të gjithë për zonën e Elazis. Mund të theksoj se Elazia është një pjesë ku para 80-90 vjetësh është banuar në masë nga shqiptarët e shpërngulur rreth viteve 1880-1912 që kanë ardhur në Turqi, dhe në Malatja patjetër kemi edhe disa familje shqiptare të vjetra që banojnë, por aty flitet për një popullsi të bashkuar që jetojnë prej 100 vjetës së bashku. Pasojat dhe lajmet vazhdojnë të vinë çdo sekond nga rrjetet e lajmeve turke. Me mirave të ndodhen në ngremadha, mbi qindra ndërtesa janë shëmbur dhe më tepër se qindra banesa akoma kanë dëmtime. Ka rënë tërmeti parë mbrëm në orën 20:55 dhe mbas atij tërmeti janë shkaktuar edhe 97 tërmete të tjerë që kanë pasur me 5 balshe gjys edhe 3 balsh, 4 balsh, edhe akoma vazhdojnë lëkundjet e tokës, pra gjendja vazhdojnë të jetë kritike dhe me një theksim shumë të reptë edhe shumë rënqethës ka bërë dietari profesori Shykry Ersoj, i cili ka theksuar se këto tërmete janë ato që kanë shkaktuar thyerjen e bërthamës, pra e lëkurës të tokës, që kjo do të thotë që do të pasohet nga tërmet të tjerë vazhdimisht, të cilët do të prekin edhe zonat, edhe qytetet, edhe shtetet rreth Turqisë, ku
u shpresoj që të jetë vetëm një hamendje dhe mos të jetë diçka e vërtet, sepse është një fatkeqësi që nuk mund të shmangemi edhe që krijon dhimbje edhe pasoja shumë të mëdha në humbjen e jetës së njerëzve. Me emergjencat, është kjo pyetja që vjen sa herë që ndodhin fakt katastrofa të tilla të natyrës. Si është situata e përballimit të situata e emergjencës, pra qoftë për sa i përket evakuimit të njerëzve, qoftë për sa i përket strehimit atyre që kanë mbijetuar pra nga ky tërmet i fuqishëm i mbrëmjes së djeshme. Çfarë thuhet nga mediat? Unë si prezente e cila e kam jetuar 99 në tërmetin më të rënd, pra edhe të ditë kam ngelur në gërmillat e tërmetit në Jallova, Turqia për këtë çështje është shumë eksprese dhe është shumë e shpejtë, kështu që për strehimin e njerëzve nuk bëhet fjalë që është problem, për arsye se grupet e shpëtimit edhe ndihmat të hënës të kuqe edhe ndihmat nga shoqata të ndryshme edhe nga komuna të ndryshme, patjetër që në momentin e parë që është ndier edhe që është bërë lajmi i tërmetit, janë nisur drejt këtyre zonave ku për strehimin e njerëzve janë marrë edhe po merren masa masive sa më të shpejta, edhe i gjithë edhe populli, edhe shoqatat, edhe qeveria, edhe hëna e kuqe janë patjetër në aktivitet mbledhjes së ndihmave të shumta për të ndihmuar njerëzit e prekur. Dhe gjithashtu përveç grupeve të shpëtimit, ato të cilët janë nisur nga ana e tyre, edhe grupet vullnetare popullore nga të gjitha qytetet, të cilët janë në ndihmë të tyre. Sepse në Turqi, kur flasim për Turqinë, nga zonat e Elazis, shumë njerëz janë larguar, kanë ardhur në qytete të ndryshme siç është Stambolli, Ankaraja, Bursa, Izmir, të cilët kanë familjet falefiste të tyre atje, edhe kështu që kanë një organizim masiv, edhe shpresoj që pasojat mos të rriten më tepër, sepse është bërë një lëkundje, është bërë një lëkundje shumë e madhe edhe ka shumë dëme, flitet për qindra banesa të shembura, për mijëra persona të cilët akoma janë në gërmidha. Ka bëhet fjalë për banesa që kryesisht kanë qenë të ndërtuara herët, le të themi, banesa të hershme apo nuk ka raportime të tilla? Fatkeqësisht. Jo, fatkeqësisht ajo zonë edhe zonat lindore dhe juglindore të Turqisë kanë shumë banesa të vjetra edhe janë zonat të cilët nuk kanë pranuar një zhvillim modern për atë kohës, edhe këto janë më tepër ato të cilët nxisin që të rritet më tepër numri i viktimave. E qartë. Prandaj kjo mund të është një çështje shumë kryesore, mund ta them edhe për Shqipërinë, edhe për këdo, se edhe Shqipëria para disa muaj kaloi një tërmet shumë të fuqishëm, të cilët edhe ne këtu në Turqi u aktivizuam dhe u angazhuam dhe munduam të bëjmë sa më shumë kemi për të mbledhur edhe ndihma për të ndërguar në Shqipëri, por patjetër duhet të riparohen ndërtesat, sepse ai që vret është ndërtimi, nuk është tërmeti, sepse kanë rënë tërmete më të mëdha në Japoni, por nuk ka vdekur asnjëri. Por për këto edhe populli duhet të jetë i ndjeshëm, edhe duhet të bashkëpunojë me qeverinë, duhet të bashkëpunojë në këtë rrugë, sepse jeta është kryesorja. Pra njerëzit nuk duhet të vdesin, por këto e kanë dorë edhe ndërtesat. Nëse ndërtesat janë të vjetra dhe nuk janë të qëndrueshme, edhe bëhen analizat nga grupet eksperte, edhe thuhet që nga këtë banesë nuk duhet të jetojnë për arsye se ka rrezik jetë, patjetër që edhe populli këtë duhet të pranojë, sepse humbin jetën, humbin fëmijët, edhe patjetër që këto janë edhe fakte kryesore që sot kanë shkaktuar dëme edhe në Elazi edhe në Mallatia. Zonja Elezi, a ka pasur deri tani një nisje të identifikimit të viktimave të atyre që tashme janë konfirmuar se kanë humbur jetën nga ky tërmet, pra flasim mes 22 personave që janë raportuar tashmë zyrtarisht? Emrat përkatës akoma nuk janë hedhur në rrjetet sociale. Nuk janë hedhur akoma në rrjetet sociale për arsye se në këto çështje më tepër janë të angazhuar të ndjekin pra gjendjen e njerëzve edhe shpëtimin e tyre, por shpresoj që në orët që pasojnë do të kemi një listë të emrave edhe të moshave të atyre që kanë humbur jetën, duke qenë në kontakt edhe me miqtë e mi gazetarë të cilët në momentin ndodhen në zonën e Elazis, por shpresoj që të ngelin emrat vetëm kaq edhe mos të kemi emrat të rinj, që kjo është vetëm një dëshirë, por patjetër nuk është realitet, sepse pritet që parashikohet pra që ka me 10 persona, me 100 persona që mbeten ende në rrënoja. Zonja Elizi, duke ndalur pa, po, mund ta vazhdoni?
Janë me mira persona akoma, si mbas lajmeve që marrë nga kolegët e mi të cilët sot ndodhen atje, janë me mira persona në akoma që ndodhen në ngremila. Deri tani për ditë në sot me janë zirë 39 persona të gjallë, dhe kjo është një mrekulli, dhe janë lajme të mira kur shikojmë që njerëzit i nxjerrin të gjallë, edhe shpresoj që do vazhdojmë të kemi këto lajme të mrekullueshme, pra që mos të kemi viktima më tepër. Duke u ndalur tek ana njerëzore, tek solidarizimi që vjen në këto raste edhe nga shtetet tjera, ju përmendën fakt gjithë aktivizimin që është bërë brenda për brenda Turqisë përmes shoqatave bamirës apo strukturave që funksionojnë më së miri aty, madje kemi parë dhe në rastin e Shqipërisë se sa mirë kanë funksionuar dhe na kanë ndihmuar, dhe ky rast sigurisht nuk mund të harrohet. Po për sa i përket solidarizimit që vjen nga jashtë, nga shtetet e tjera, si ka qenë? Tani në këtë çështje Turqia gjithmonë ka munduar të tentojë dhe të veprojë e para në ndihmë të këtyre fakteve, kështu që edhe shteti fqinje duke lënë më një anë të shkuarën në këto raste, patjetër që tregojnë aktivitetin e tyre dhe bashkëpunimin e tyre, megjithse Turqia ka një fuqi shumë të madhe nga kjo anë, të mund ta theksoj dhe jam e sigurt për arsye se un jam vetë anëtare e grupit të shpëtimit ku kam 40 vetë grupin tim, megjithse në këto raste edhe edhe në çdo rast nuk mundem nga ana e punës time që të shkoj, por patjetër që grupet edhe shtetet fqinje tregojnë aktivitetin e tyre për ndihmë në këtë rast. E qartë, kemi parë në fakt video të frikshme lidhur që ku flitet qartë pra për forcën që ka pasur ky tërmet, duke ju pyetur tashmë personalisht dhe ju si një gazetare, pra sa e vështirë ka qenë të kalosh ato momente? Të kalosh të moment, po të flasë për eksperiencën që kam duke kaluar vetë, me të vërtetë nuk ka një fjalë që mund ta shpjegoj, për arsye që flasim për një lëkundje jetoke, për një dridhje jetoke, edhe për një mos reagim njeriu që është diçka që është jashtë fushisë njerëzore. Është një nga më të merret, më të mëdha që mund të përjetojë një njeri, por është një fakt i vërtetë që duhet ta pranojmë se jetën nuk e kemi në dorë ne, por kur shikon që të lukën dhe toka edhe kudo që të shkosh nuk e një rrugë shpëtimi, pra që të shkosh majtas do të dridhë dhe toka, të shkosh vjatës do të dridhë dhe toka, që të fluturojmë nuk kemi mundësi, e të fusësh në tokë, ajo pa tjetër që toka të thithën kur hapet, sepse jo të në lukundje tokës, për janë bërë hapi masive të tokës gjatë rënjës të tërmetit, janë hapur rrugët në dysh, janë hapur si të them kanale të mëdhaja nga vetë lukundje tokës, edhe dhe me të vërtet është një tmerr shumë i madh, dhe kjo është fuqia natyrës që nuk është në dorën e njerëzit. Pra flasim për ndërtesat që duhet të bëhen në vende, në vendet ku mund të jenë themelet të forta dhe gurore, sepse shikojmë që çahet toka, ndahet toka, patjetër që nuk e kemi shpëtimin e kësaj, nuk kemi një rrugë shpëtimi nga kjo. Pra duhet që jo çdo kund të bëhen ndërtesa, sidomos tokat për momentin, por flasim për Elazin, janë to vende malore, por janë edhe vende, ka edhe vende që janë rrëshqitëse. Pra janë ka një teren rrëshqitës, po që tokat e buta, tokat argjërore, tokat që janë pra që kanë shumë lagështirë, nuk janë të përshtatshme për banim, edhe megjithse e preferojmë të gjithë në këto kohë që të jemi në një breg liçeni, në një breg lumi, por aty patjetër nuk duhet bën jetesa, sepse ne sa shikojmë nga tërmetet të ndryshme që vazhdimisht po binë, siç ishte në Shqipëri, siç ndodhen në Elazi, siç ka ndodhur më parë në Turqi në Jallova, ku janë shembur mund të them 400 shtëpia të një kompleksi shtëpia, sepse dikur aty ka qenë kënet, edhe me kalimin e kohës është tharë këneta, edhe aty janë bërë ndërtime, edhe ka qenë një nga shkaket kryesore ku kanë humbur jetën me mjera vetë në ato komplekse. Pra janë faktor të ndryshëm, faktori i parë është toka, që toka kur është e përshtatshme për bujqësi duhet përdoret për bujqësi, kur është e përshtatshme për ndërtesa, pra zona që janë gurore më tepër, që të ketë themelit sa më të forta, atë jo duhet të zgjedhet për banim, se për ndryshe shkaktohen dëmet të tila që janë të parezistushme edhe nuk mund të përballojmë në asnjë mënyrë.
Por më parë edhe thash, është fakti se në Japoni janë bërë, kanë rënë shumë tërmete, por ka të bëjë shumë edhe mënyra e ndërtimit të banesës. Jo vetëm të banesat e vjetra janë shkak që janë shkak për vdekjen e njerëzve. Sepse unë shikoj këtu në Turqi, në zemër të Stambollit, ku janë banesa 100-200 vjeçare, ku kanë kaluar shumë tërmete të ndryshme, por në këto banesa nuk ka ra as suvatimi në tokë. Pra materiali që përdoret, gurët që përdoret, suvatimi që përdoren janë shumë kryesor, sepse ai që vret, ai që mbyt, nuk është tërmeti, por është ndërtesa. Pra, është nuk një problematik në fakt, po, është një problematik në fakt që e kemi dëgjuar shumë gjërësisht pas tërmetit i 26 nëntorit në Shqipëri, po me sa duket që nga një problematik edhe në zonat e lindjes së Turqisë, sekondër ju përmendët. Po, se atje janë në zonat e lindjes të Turqisë, pjesa e madhe, sidomos në fshatrat edhe në disa provinca të vogla, janë shtëpia të vjetra, shtëpia të ndërtuara me tulla, edhe janë më tepër se 50-60 vjeçare. Pra ato ndikojnë, sepse nëse nuk përdoren materialet e qëndrueshme dhe nuk përdoren hekurat që duhet të jenë përkatës për shtrëngimin e shtyllave të ndërtesave, pra që ta mbajnë sa më të fort murin e ndërtesës, pa tjetër që në një lëkundje të tillë ato nuk rezistojnë. Dhe shembullin e kemi, si thash më parë, në Japoni, ku ka rënë tërmete deri në 7.8 ballësh edhe nuk ka vdekur asnjë person, nuk ka shembur asnjë shtëpi, sepse ndërtesat janë bërë rregullore. Nuk janë bërë vjedhje as në gur, as në hekura, as në qimento. Është përdorur materiali për katës që duhet të përballoj rezistimin e një ndërtese. Dhe nëse ndërtesat bëhen më të larta se sa duhet, nëse ti është leja që në kjo tokë mban një ndërtesë 4 katëshe, ajo ndërtesë nuk duhet të bëhet 5 katëshe, se për arsye është rëndesa e madhe që nuk e përballon themeli i saj, dhe këto janë dhe shkaket të tjera patjetër që dërgojnë në vdekjen e njerëzve dhe në rënime masive në këto raste, pra të natyrore. Por për momentin në Elazi, ndërtesat patjetër që do të dalë bilanço jo më vonë, çfarë do që të them do jetë një amendje, edhe nuk drejtë dhe nuk është normale që të flasim me amendje duke akuzuar diçka që mund të jetë ose mos mund të jetë reale, por vazhdimisht është një zonë e prekur prej qindra vjetësh, pra zonat e jugore të Turqisë janë të prekura herë mbas here nga tërmete të ndryshme, por kanë qenë tërmete të vogla, pra që nuk janë djerë dhe nuk kanë bërë gabi, nuk kanë bërë dëmtime, por kjo ka qenë një nga më të fuqishmit edhe është pasuar nga një shumicë madhe tërmete që akoma dhe për këto moment sa më shkruan një miku im tani që po lexoj, ka lëkundje të vazhdueshme masive, patjetër që njerëzit janë në panik edhe kanë frikë që mos të hapet, që mos të bëjë ndonjë tërmet më i madh, por besoj që ky ka qenë më i madhi që ka rënë dhe këto që po e pasojnë tani duhet të jenë tërmetet e vogla pasuese dhe shpresoj që bilanci të ngjelli me kaq. Unë ju falenderoj shumë zonja Elezi për gjithë pasqyrimin e detajuar që dhatë për Syri Televizion dhe shpresojm sigurisht ashtu si kundër edhe ju that që mos ketë një rritje të bilancit të viktimave. Faleminderit. Faleminderit gjithashtu, mirupafshim. Ishim me zonjën Mimoza Elezi, gazetare shqiptare në Turqi. Ajo jeton në zonën e Stambollit, ka dhënë dëshminë e saj dhe informacionet që ajo ka, raportimet që janë tashmë të publikuara edhe nga mediat turke dhe informacionet më fundi që ka lidhur me situatën aty, konfirmoi për Syri Televizion se ka shkuar në 22 zyrtarisht tashmë numri i viktimave, po ndërkohë vetëm në orët e fundit janë nxjerr 39 persona që kanë mbijetuar, pra nën rënoja. Ndërsa shpresohet që të ketë sa më shumë persona të mbijetuar, janë me mira, ka theksuar zonja Elezi, që ndodhen ende nën rënoja. Bëhet fjalë për zonën lindore të Elazis, Mallatia dhe Jallava, janë këto tre zonat që janë prekur pra në lindje të Turqisë, më së shumti nga tërmeti i fuqishëm 6.8 i shkallës Richter i mbrëmjes së djeshme. Ndërkohë që
Po, ndjekim vazhdimisht edhe pamjet, po tentojmë që të lidhemi në këto momente në një komunikim me ambasadorin shqiptar në Turqi, zotin Kastriot Robo, do të shohim nëse do mund të komunikojmë me të për të mësuar më shumë lidhur me komunitetin shqiptar në zonën e lindjes. Në fakt, zonja Lezi theksoi që kjo zonë, pra që është prekur nga tërmeti, banohet nga një komunitet shqiptar i hershëm, i vendosur aty që prej shekullit të 19, ka theksuar zonja Lezi, pra ka një komunitet të përzier, nuk ka ende emra të viktimave të publikuara nga media turke, janë 22 të tillë deri në këto momente. Bëhet fjalë për një zonë që ka një teknologji të vjetër ndërtimi, pra janë kryesisht banesa të vjetra, nuk ka pranuar kjo zonë, ka theksuar zonja Elezi, që të modernizohet me ndërtesa të reja, duke jetuar sipas mënyrës tradicionale aty, me banesa të vjetra, kryesisht banesa private, apo edhe pallate pakatëshe të vjetra. Me sa duket nuk mund të komunikojmë për momentin me ambasadorin ton në Turqi, zotin Kastriot Robo, me cilin me siguri do të kemi një komunikim në vijim për të përsjellë të rejat më të fundit çfarë ndodh pas këtij tërmeti të fuqishëm që tronditi Turqin mbrëmjen e djeshme në zonën e lindjes, por që është ndjerë më gjerësisht në rajon. Abi çocuklara bak ya.